Shikoj ndëruar mirë mbrëma, mirë se vini në kallëzo për një me. Agjencia për informim dhe privatësi për 4 vite ka mbetë jo funksionale, pa komisioner. Pazaret politike edhe përplasjet në kuvend kanë bërë që për një kohë gjatë kjo agjenci të mbetet pa komisionerin për privatësi, për shkak se ligji parashet që funksionalizimi i agjencisë me nisë pasi temnohet komisioneri, Kosova për 4 vite nuk ka mri me trajtu asnjë ankesë për shkelje të privatësisë. Ndërsa të gjitha ankesat e shoqërisë civile për rastet kur nuk janë dhënë dokumente publike, gjithashtu kanë mbetë pa u trajtu. Komisioneri ka rol shumë të rëndësishëm në shtetin tonë, edhe partitë politike e kanë shumë qef kontrollin mbi këtë pozitë. Arsyeja është shumë e thjeshtë. Ne vendimi komisionerit edhe dosje e shpenzimeve të dokumenteve zyrtare, kontrata, mundet ose me mbyll për publikun, për shkak se mundet me ushkel privatësia, ose mundet me qel për hir të transparencës. Kjo luftë, ky konflikt u pa edhe në procesin e fundit. Në përzgjedhjen e komisionerit, opozita e lëshoi komisionin për shkak se nuk arritën në pajtim sa i përket formimit të panelit intervistues. Komisioni përbër prej Enver Dugollit, Erxhan Galushit, Orbë Regjaj, Fatmir Humollit, Shqipe Selimit, Mefail Buqinosit dhe Slav Kosimicit, pra shumica vendosjes, këta e vazhduan me procesin, edhe vendosën me rendit Enver Bujarin të parin për komisioner, të dytin e renditën Krenare Sogojeva-Dërmakun, e tretin e renditën Endon Miftarin. Ma ndej u desh në diskutimi gjatë për me tregu që kandidati i parë që komisioni, që këj komisioni vëvës e qiti të parin, nuk kesh kalu prej vlerësimit britanik, edhe u desh me ju përkujtu që kesh probleme dhe me CV. Dërsa kandidati që u renditi treti, Endon Miftari, në të kalumën, kështë e majtë pozitë të këshiltarit për sigurit të kryeministrit të atëhershën të Kosovës, Isa Mustafa. Në fund, Krenare Sogojeva-Dërmaku, e cila në proceset e kaluara, dy herë ishte vlesu si kandidatja më e sukseshme nga ambasada britanike, apo projekti ambasadës britanike për rekrutimin e shërbysit civil. Ajo, në fund, mas gjithë kësaj sage, mas 4 vjetëve, u emru si komisionere në këta njëllësi me 65 vota deputetve. Sonte e kam ftu Krenaren për me po edhe une, se kush është, edhe publiku me po edhe me unjëftu se kush është Krenare Sogojeva-Dërmaku. A ka na i lidhje me parti politike, cilat janë arsye që qytetarët duhet tash me i besu kësaj agjencijet privatësis, që është shumë e rëndësi për jetën e qytetarëve, ku janë rastet edhe a mujnë mua në ku të dikush me kredibilitet në rastet kur qytetarëve, jo veç politikanëve, edhe gjithë tjerëve ju shkelet privatësia. Krenare, cila është e kalumja jote, në fakt, apo më kalëzëm për shkollimin tëndë edhe për vojën tënde, ku është puna e fundit që ke punua, po fillojmë për aty ytë. Faleminderit jetë. Unë edhe aktualisht me që s'ka marrë vendimin formal nga kuvendi, jam drejtori Departamenti Ligjor në Ministrinë e Mbrojtjes që nga viti 2008. Dhe provoja ime në këtë institucion është në këtë pozitë. Në këtë pozitë, unë kam kalu gjithë proceset që ka kalu Ministria e Forcës në atë kohë kur unë jam kysh në këtë institucion, po edhe Ministria Mbrojtjes sëtë, gjitha ligjet, aktet në ligjore, marveshjet në ndërkomtare, po edhe marveshjet tjera ndër institucionale, si pas procedurave ligjore, kalojnë në Departamenti Ligjor, dhe sigurisht kam qenë pjesë e gjitha këtyre proceseve, duke përshirë edhe gjithë dokumentacionin që është dashur të pregaditet në atë kohë në aspektin ligjor, gjithar flasë, për arritjen e kapaciteteve të plota operacionale të PSK-s, e kjo që ishte më rëndësishmja për misionin e ri të forcës sigurisë dhe Ministrisë së Mbrojtjes. Më para kësaj... Mbi 10 vjetë Ministrisë së Mbrojtjes, ku ke kry shkollë? Unë kam kry Fakultetin Juridik në Universitetin e Prishtinës në vitin 2004, në njëjtin vit kam apliku për bursë të Komisionit Evropianë, atëko edhe sot është një skema e të rinjëve, që është një marveshje në mes të Komisionit Evropianë dhe Qeverisë të Kosovës që t'i shkolloj të rinjët dhe pastaj dhe të njëti të shërbejnë në institucionet Kosovës. Unë kam qenë në gjeneratën e dytë kur kam fituar këtë bursë dhe
Shkollimin tim në të drejtën evropiane, diplom të avansuar në të drejtën evropiane, kam marrë në Universitetin Evropian të Parmës në Itali. Dhe në vitin 2006 kam përfundu këtë shkollim, pas taj kam bërë edhe një punë praktike në Universitetin e Vienës, por ka qenë punë praktike e cila po ashtu ka qenë mbështetur nga projekti i bursës. Në vitin 2007 kam fillu punën në institucionet e Kosovës si zyrtare ligjore në zyrën ligjore të kryeministrit, për 12 muaj aty e pastaj kam kaluar në zyrën në sekretariatin koordinues të qeverisë, respektivisht si koordinatore zyrës e tryezës legjislative në këtë strukturë. Pas ke punuar me kryeministrat ndryshe, përmendni emrat e kryeministrave në cilët ke shërbyer dhe ishtash? Shkoj pak në kronologji, si rezultati bursës kam bërë edhe praktikën në vitin 2005 në zyrët e kryeministrit, në atë kohë ka qenë kryeministër Bajram Kosumi, pastaj në 2007 kryeministër ka qenë Agim Çeku dhe në 2008 ka qenë kryeministër Hashim Thaçi. Kështu që kam kalu tre kryeministra në zyrën e kryeministrit sa kam punu dhe pastaj kryeministra tjerë në Ministrinë e Mbrojtjes. Atë kujtohet sa ministra të mbrojtjes? Me sa ministra të mbrojtjes ke punu? Saksisht jam 5, nëse nuk gaboj, nëse nuk kam një gabim. Po, ose i gjashtë është kërë. Dhe më thonë, ka qenë Zoti Femi Mujota, ka qenë pas ti Zoti Agim Çeku, profesori i nderuar Haki Demolli, Rustem Berisha, dhe Anton Quni, dhe tani kemi Armand Zemë. Krejt partit, po. Atëherë, mirë, nëse kemi krejt, ki punu në tëna partit, sëtë, me të pyt dikush, ke punu me tëna partit, deri tash, apo me zyrtar të tëna partive, po a ka Krenare Sogojeva-Dërmaku lidhje me parti politike? Me përgjësit plot e them se nuk kam lidhje me asnjë parti politike, nga se provoja ime që unë e kam bërë gjatë këtyre viteve në sferën ligjore, edhe më ka eduku përveç që është profesioni jem, jam edhe eduku me që gjithçka që është e ligjshme duhet të bëhet dhe gjithçka që është e paligjshme duhet i thuhet jo. Prandaj edhe kështu kam vepruar edhe me të gjitha ministrat që i kam pas, edhe sot ndihem shumë e fortë në këtë aspekt. E qartë që si shef e zyrës ligjore ke punu në mandate të gjitha partive politike të Kosovës që shpo duket pe 2008-ës. Po sot njerëz disa cine këshin me thonë, a u desht me u boti komisionere, në kohën e kur vetëvendosja është në pushtet, përshak se buri jëtë ka qëllu që së voni u bo antari vetëvendosjes. A ka kjo lidhje me faktin që e përgjith komisionere? Jetë, fakti është se unë qysh në vitin 2019 kërkom apliku herën e parë për këtë pozit, kam dole para nga projekti britanas dhe vetë mja rekomandushme për këtë pozit. Pas ta edhe në vitin 2020, në të njëtin proces që është ripërsëritur, kam dalë përsëri e para nga britanasët, dhe këto edhe në vitin 2019, edhe në vitin 2020, nuk ka qenë vetë vendosja pushtat. Kështu që unë konsideroj edhe kështu duhet tjetë edhe opinioni se mu më është dënë merita. Edhe atëherë, po e kthej, kej këtë pytje për bojtë kunder tënë, qysh një komision i siguris, i përbam prej gjithë këtune deputetve dvet vendosjes, Enver Dugolit, Erxhan Galushit, Orbë Regjajt, Fatmir Umolli, Shqipe Selimit, Mefal Bajqinovcit, nuk zgjedhen ty të parën, edhe pse ti ki dole para prej Britanezve, po e zgjedhen Enver Bujarin. Kjo është edhe ajo që e tregon më së shumti se unë nuk kam ndonjë lidhje me partitë politike dhe thjesht... A ne vështë qështja... Pse jam ushi synin Enver Bujarin ma shumë se ti? Nuk kam ndo një ide pëse jam ushi synin ajnë, por unë atë që e di është se qeveria zvonja dhe kanon shkru marveshjen me Britanes për monitorimin edhe për vlerësimin e kandidatve për këto pozitat e lartë audit në institucionet e Kosovës, kështu që unë jam shumë e bindu që kjo edhe ka reflektu edhe në procesin tim. Edhe thjesht sot njëm shumë mirë që pas 2 vjetë e gjysë tentimi që unë ta marë vendin për të cilin e kam arritur me profesionalizmin tem dhe punën time, u bë. Krenare, ka plot njerë që kanë apliku për qëtë post, Komisionere për Privatësi, edhe prej lodhjes që 2 vjetë e gjysë është të ndodhë procesi, janë tërhek krejt. A bërë me dve ty pëse së lodhe? Asë një herë s'kisha me u lodhë.
këta edhe kom përcjell se edhe po të përsëritë do të hija këtë proces. Pas vulbajat mas një kohë nuk e ushtruar tashmë në një institucion të sigurisë siç është Ministria e Mbrojtjes. Ku jam përballë me sfida të ndryshme. Ku jam përballë me situata prej më të ndryshmeve që më kanë sfiduar edhe në aspektin e profesional edhe në aspektin emocional. Kjo më ka bo, ashtë forë sa që asë njerë nuk i ndalëm, asë të që e mësuj definitivisht dutari. Interesant, ki punu në FSK, një ministri që jo fort letë, me siguri, me kryesisht të rrethu me komandon të e bura, po kjo komisioneri për privatësi edhe informacion po ashtu së është në i pozicioni letë, presioni jo për politikanëve me au mja unë shelë dhonat, ose bota sot përshkon ka kërkesa për privatësi, përshkak se gjithë shka o publike, gjithë shka janë rjetët sociali, ku ne mund shohim kush me kanë pin, kush me kanë rrin, kone ka shok, kone ka kushëri, do me thonë shumë pak o private sot. Ka me qenë vje hol e qësaj punës tone, se është agjencion edhe për privatësi, edhe për informim. Qa pëta mërmenja, a ma fështirë Ministrinë Mbrojtjes, ekipos, a ma fështirë kemi pos qëtu? Qush për vlerësan? A, deri sa e kam një forci tashmë të kryume prej një institucioni që është edhe me vite me ratë ka qenë një prej institucioni më matë besushme në Kosovë, po edhe shumë sfidus. Konsideroj që çfarëdo sfide që më pretë këtu, jam e vedishme në fakt që sfidat jam të mdhaja, do t'ja dalë me punë dhe zbatim të ligjit. E kemi parasysh që kemi dy ligje tashmë në fuqi, dhe gjitha aktet që të nxjerrin si rezultat i ligjeve do të jetë sfidë në vete, po dhe shumë procese të tjera që do të garantojnë që qytetarët e Kosovës do ta keni derë të hapur për ankesa, për të mbrojtur këto dy të drejta themelore që janë të përcaktuara me kushtetutën tonë po edhe me konvenin ndërkombëtar. Hajde po shohim sa e hapu një, ne i pyesim këtë zyrtar publik që e marrin postin e rëndësishëm, çfarë pasonie ke, se po dojmë po. Me po, a ki mu pasonu gjatë në vjetëve që do t'a ushtrojsh këtë post, sot çfarë pasonie ke? Deklarimin e pasurisë e bëj prej 2008-ës edhe është i hapur, është për publikun, dhe më thonë, unë sot jetoj në një shtëpi me bashkëshortin dhe fëmijët, që është e trashëguar prej vjerrit, jem një proces të blerjes së një apartamenti të ri, për shkak zgjerimit, dhe sepse kam dy fëmijë, dhe kam një automjet edhe unë, edhe burri ka një automjet. Kështë pasuria ime. Jena mësu shefat e agjensioneve me i po të shetit shumë për meditje, për jashtë Kosovës, me këqyr, për vizita studimore, e te kalëzëm, që shki me qenë me vizita studimore? Ku dhe më utu? Nuk kam bon dhe një plan edhe asë nuk e komendu të atëm shumë të drejten se s'ka qenë ato planet i mija të vizitave studimore. Ajo që ka qenë, që ka unë e kam në planet i mija si Komisionere Agjencisë është ta marrë ekspertizën e shteteve evropiane në mbrojtjen e të dhënave dhe në të drejten e informimit, por jo ta realizoj me domës për mes vizitave... Për shumë se ta eksperta, do mi hypa aeroplanit, ta do mund është me zoomin. Varët se si të da bëjmë projekti, e në absolutisht nëse e kuptova drejt pytjen, dhe me thënë do të ketë sigurisht edhe vizita, po do të ketë shumë a shumë do të tentojmë që marim ekipe këtu dhe ekipe të trajnojnë një numër më të madhë të njerëzve, sepse ne e dim se sa sot në Kosovë janë të vedishëm qytetarët, sidomos për mbrojtjen e të dhënave personale, e që duhet fillu me trajnimin dhe edukimin e gjitha institucioneve, po edhe kompanive private, po edhe vetë qytetarët. Mirë, e qele vetë punën e trajnimit, që kjo agjencion ka hu paret bashkimit evropian, për shkak se nuk o zgjedh komisioneri, po tash që o zgjedh komisioneri, po më intereson komisioneria jonë, qëfar kriteri kemi kriju në përzgjedhjen e njerëzve që kanë me punu me agjencion? Me agjencionin, rekrutimin? Po. Jetë të qenë vetë pjesën i procesi që jam thy dy herë radhazin në një konkurs të cilin e kam fitu prej britanazve, unë do të ta bëj planin e sakt, programin e sakt, sepse pa pasa dhe kriterët do të vihën në aktet ligjore, por proceset si procese, do t'jen shumë të hapëra për mes
memorandume me bashkëpunime që do t'i bëjmë, qoftë me organizata ndërkombëtare dhe vendore, por dhe kjo do të më shtyj shumë a shumë, sepse vetëm kështu e nxjerrim të merituarit. Qesi zyrtare ligjore që e mirë që je, që ki punu ka gjatë me përvojë, a kime i shti standarde që i kanë aplikua anglez në vlerësimin e procesit ku ki kalu t'i dyherë, a mund është që ato standarde me i përvecu në agjencian? Nuk mund të them sigur derisa unë nuk jam branda në agjencian dhe nuk kam pa situatën branda dhe nuk e di se qëfar standarde tash më janë kriju, po gjithsesi standarde i Britanasve është ajë që mund ka vutë parën, ku unë kam mujtë me tregu se kush jam. Dhe agjencis i duhan tjenë të rekrutuar njerëzit të cilët tregojnë se kush janë, për ta kry punën e vetë si duhet. Kështu që absolutisht do tjetë një prej çështjeve më të rëndësishme që do t'i trajtojmë procesin e rekrutimit. A kemi në lanë neve me monitoru për shaun, nëse dojmë monitoru jo veç për zgjedhjen tënde që kemi monitoru që 2 vjet e gjys, po për zgjedhjen e zyrtarëve të agjencionit, nëse dojmë. Tashmë e kam edhe një provoj shumë të mirë përveç procesit tam edhe në Ministrinë e Mbrojtjes në forcën e sigurisë nave që kemi futë atë organizata aty qeveritare. Edhe jo vetëm. A i keni futë, veç deri vonë, na thëshit, a kjo është Ministria e Mbrojtjes, këtu janë gjëra nacionale edhe fort jo të hapun këne. E di edhe këta, po onë si, në më thënë, nuk kam qenë vendimarse për këta, po gjithë se që kam qenë hartusja e memorandumit. Kështu që e kam dëgatshme memorandumin, veç me nën shkru. E ke fjallën për memorandumin që e kanë shru Ministria e Mbrojtjes me ambasadën britanese, apo? Dhe jo vetëm, edhe me organizatat vendore, shoqërinë civile, për monitorim dhe jo vetëm të rekrutimit, po edhe të proceseve tjera. Mirë. Besoj që para se mi hynë këtë pozit, e ke analizu situatën në Kosovë, edhe në via trasha, po më interesën ku me ndonë ti që së në Kosovë shkelet privatësia, nëse e sheve qka o të ndodhë në Kosovë, ku shkelet privatësia në përgjësi? Privatësia shkelet kryesisht, në më thonë, qështja e privatësish, qështja që shkelja e të drejtës e privatësis është ndodhe dhe në gjithë botën, si të mos kjo zhvillimi i teknologjisë, i hofshëm i teknologjisë, ka bërë që njerëzit të humbin një farë njëri privatësin. Unë e kam thënë dhe vazhdoj të them edhe sot të kju se dhe tjetë sistemet e iOS-it edhe Android-it të tjenë platformat e para që do të lëshuan për siguru spari qasem, po nërën tjetë dhe rrutje në privatsis, për mes agjensis për kase, më falë, nuk është agjensi, është institucion për kase, nuk e kujtoj tani emrin e sakt, që bënë, dhe me thënë, këto softverët dhe mbrojtjen kibernetike. Por kjo, me qësën, nuk është pun direkte imja, por gjithëse se qka është imja, si komisionere, është që të këshilohen, të trajnohen të gjitha kompanit private, të gjitha institucionet që mos të shkelin drejten e privatsis dhe deri ku mund dhe si duhet ti mbajnë, ti përpunojnë, ti menagjojnë dhe ti transmitojnë të dhënat personale. Që përta e shembu, në kalzo.com, qytetarët në ankohen shumë që marin mesaje prej kandidatve gjatë zgjedhjeve, kompanive private, ministrive, polici, njerëzve që si au ka marrë numrin e telefonit. Qysh kime adresu qëtë problem të madhë, shumë njerëzve ju shkojnë, qysh kime adresu? Kjo është një qështje që e kam dëgju jo vetëm Kosovë, për ndohet edhe mandë dhe të zhvillu me sët. Sigurisht, derisa komisioneri ka autorizimet edhe të këshilvanjës, edhe të trajnimit, po edhe të marrës e vendimit të denimit, atëherë do të përdorën të gjitha procedurat ligjore dhe të gjitha dispozitat ligjore nëse, po sigurisht duke më shku prea saj që shkon që edukohen ata së pari, ta që i edukem ose trajnim, këshillim se nuk duhet të bëjnë, dhe e treta është sigurisht marja vendimit për ata të cilet nuk i zbatojnë, dhe më thënë të cilet vazhdojnë të shkelin të dhënat personale. Asë një institucion nuk ka të drejtë të bëjë ata pa lejen personale të personit. Mirë, që sfida kryesore që ka gjenstu me agjencionin e juj në të kalumën, kur është udheq prej rrushdi asharit, i cili sot është në vetë vendosje, është vendosë që kur o bo kërkesa jo në për qasje në faktura të shpenzimeve me paret publiku të zyrja kryeministrit, ish para arsi ju, i rrushdi asharit ka vendosë që ne, si media, nuk duhet kemi qasje në faktura të kryeministrave, sepse aty i rizikot privatësia që shihet dieta e tyne. Edhe publiku zbën me marrë vesh për dietën e kryeministrit.
Ne kemi vazhdu këtë betejë ligjore, kemi thonë që në interes publikut është me i hapë këto dhona edhe mas 5 jetëve, gjykata e Kosovës me gjykatë zvendor ka vendosë që është interes publikut me i hapë këto faktura. Po më intereson krenarja në mentalitetin e saj, kur gjindet mes mbrojtjes së pushtetit, kundrejt interesit publikut me hapë një informat, apo qytetarit versus kundrejt pushtetit, për kon, me kon kime qenë? Krenarja me neve, qenë, a me arushën? Krenarja ka me qenë me ligjin dhe me procedurën ligjore. A, dërush diashori me ligjin ka qenë. Tani, në fund, tani, ligji ka thonë që po, duhet me qenë. E kuptaj, deri sa në parim të gjitha dokumentet që, shohën prej, që përdohen dhe që janë prej institucioneve shtetnore, janë dokumente publike, dhe janë interes publikut, dhe në parim të gjitha këto duhet jenë transparente, duhet jenë në faqet e institucioneve. Pra ndaj, asnjë dokument i cili nuk është i klasifikuar sipas ligjit të klasifikimit, sepse jam ligjore tani edhe kjo është ajo që e kam pikën tema të fort ku unë mendoj se nuk do të kem dilem të doj mendjen a është pushteti apo është qytetari. Është ligji, çdo dokument i cili nuk ka, është klasifikuar me ligjin e klasifikimit dhe rregulloret përkohëse të këtij ligji, është dokument publik. Prandaj qytetari duhet të ofrohet. O, që me qenë unë zyrtar që ndigjoj ty, me qenë unë zyrtar të ndigju ty, i klasifikoj si sekrete krejt sene që i kom bu mrena, veç për mos mja dhonë njerëzve me po që kom bu. Edhe ligji për klasifikim, edhe ligji për klasifikim të informacionit ka kriterët se cili dokument mund të klasifikohet. Hajt kalzona, cili është kriteri? Përmendsh jona, do të thonë kriteri kryesor është ai që nuk siguron, që nuk rrezikon sigurinë kombëtare të vendit dhe janë disa kritere të tjera që tani përmendsh nuk i di, po gjithsesi janë kritere. Unë kam qenë kryeministri na thoi ke, do të thonë në atë ku, avokati kryeministri që ishte në këtë rast para pavra orë si ju, thëj ke jo është siguri komtare, ju me di që ka hanë hashim toqi, nuk, se ka qenë kundrejt atëherë kryeministri hashim toqi, është ajo që dhe komtare. Është kriju presidenti pasaj edhe prej gjykatës, ju e keni vendos që është zbatu masaj vite me radhe dhe ju nuk keni pas një problem të tilë dhe sot faturat kërkohen, atë që a unë do të bëj për të sharu këto edhe ma mirë, dhe më thonë sot, ju vetëm në Kosovë, po mendoj në Evropë edhe më gjërë, gjykata, sidomos gjykata evropiane e drejtave të njeriut çdo ditë kushtimisht lëshon vendime për mbrojtjen e të dhënave edhe lëshon vendime për çasjen informacione publike. Vendimet e gjykatës në kushtetutën tonë janë direkt të zbatueshme, prandaj unë nuk kesh është sfidë në vete, sepse do të ketë analizë, do të ketë vlerësim, por gjithsesi në parem, çysh e thash, janë këto vendime që mund të më hapin rrugë dhe janë bazë. Mirë. Por të jetë, po edhe gjithë se si ana tjetër që unë në asë një mënyrë nuk do të hamar një vendim se duhet më marë kështu se mrena një minuti pa e bon një analizë një vjërsim dhe gjithëherë vetëm për sigurinë e qytetarëve dhe sigurinë e vendit. Një prej britejave kryesore të qëshit civile, orë shpesh kërkesat ndaj pushtetit me i hapë kontratat e mdoja të rrugëve që janë pagu me pare të taksapagusit. Kërkesa e fundit është me u hapë kontrata autostradës Prishtin-Gjilan, me u hapë kontrata e bestelit Prishtin-Shkup. Ende nuk i kemi të hapën a këto, Prishtin-Merdar. Kretë këto, po argumentohen prej ministrive caktume që po e cenojnë privatësinë e kompanisë që po e ndërtojnë qatë rrugës që e kompanisë po dënë, me ditë publiku, so po paguat kilometri, so po paguat metri katror, so po paguim për qimento. Që ka me qenë qasja krenares? E thash se gjithë dokument që prodhon institucionet është dokument publik. E para, kam qenë pjesë e proceseve në Ministrinë e Mbrojtjes, ku mas shumë ti kemi pas pun me informacionin klasifikum se institucion. Kështu që kontrata mund të klasifikohet, ku mund të klasifikohet vetëm disa pjesë të saj, nëse me të vërtetë së nëmë privacinë e dikujtë, por në asë një mënyrë të mos ju ofrohet qytetarit kur janë taksat e tyre ato që po e ndërtojnë në atë rrugë. Mirë, krenare, e kam bo një trik. Si juriste, këndi gju me siguri për këtë trek, klauzole kanë shti, krej këto kompani private, që për cilat ka punu shteti jonë dhe ka bo që ka ndasht kompanit private, ka hi klauzola që është sekret afarist me dit publiku për këtë kontrat, pra ndaj kjo kontrat duhet të bëhet e hapur për publik. Të thëmë drejtën, me që nuk e kam dëgju edhe mirë, do me thënë nuk e kam dëgju edhe nuk e kam lezu mirë, nuk e kam informatat e sakta, po vetë fjallën sekret afarist, unë nuk e kam dëgju që është e regullu me kjo në diqka që një dokument thuhet që shkën si dokument sekret për rujtjet informacionit, sepse është sekret afarist, po gjithë se se, pa qenë ende mranda, pa
pa fillu punën me pasë çka është bën agjenci, si është punu deri tani, ku janë tmetat, ku janë domethënë problemet që duhet zgjidhen, nuk mund të jap tani një opinion për një klauzol të tillë, e cila pa pas si dokument, se si, domos ne juristat jemi të prirur që nuk japim asnjëherë një opinion ligjor aty për aty pa e marr ligjin me lexuar pa mirë ne ato dhe me dhënë opinion. Kjo është e përmendë klasifikimin e dokumentave zyrtare, shumë prej punës tonë kur kërkojmë çështje kam uvar prej çtij procesi. Kush ka me bëu procesin klasifikimi dokumentave zyrtare? A bën agjencioni juaj edhe kur ka me fillu? A klasifikimin e dokumentave? Klasifikimin e dokumenteve zyrtare. Në një, për referoni klasifikimit si pas ligjit klasifikimit informacioneve, po. Në asë një mënyrë nuk e bon agencia për, dhe komisioni, po, e bon AKJ-a, po, absolutisht, në falë, e bon institucioni, se cilë institucion klasifikon. Mirë po, lista klasifikimit që bëhet dhe dokumentacioni që klasifikohet, duhet pa tjetër të jetë liste cila, dhe më thonë, gjithë dokument në atë list, duhet nuk jënë të i klasifikohet, shumisa nuk po, jënë të i klasifikohet. Është edhe obligime e agjencisë inteligencës që të kërkojnë nga institucioni që të bëjnë një gjithë të tilë, edhe vetë po edhe obligimi vetë udhëhecve të institucioneve që ata thirrën, do më thonë, ta respektojnë ligjin që është në fuqi e fundit. Një prej bitejave tjera që e ka zhvillu shoqëria civile është me kërku prej institucioneve që kur marrin masa disiplinore ndaj zyrtarve, e kjo është shumë zyrtarë që janë zbulu për korupcion, nështa pa vendim gjykate, po mundën më qitë prej pune në baza të thyërjes e disiplinës, thyërjes e kodit etik, po këto vendime nuk po bohen publike. Çka është qëndrimi juaj? A duhet vendimi përfundimtar në një institucioni që e qet prej pune, apo e disiplinon, apo e jep vretje një zyrtari publik me u bë publik? Është përgjigja ime definitive po. Arsyeja është se është dokument publik. Edhe ka interes publiku për ata. Gjyqtari është gjyqtar. Gjyqtari ka me gjyku mu, nesër, ty. Edhe qytetari duhet ta di se cili prej gjyqtarve ka... Gjyqtari është baza e kredibilitetit të institucioni, do me thonë, shtylla kryesore, një prej shtyllave kryesore të shtetit që duhet të ofrojë sigurinë e qytetarit në aspektin e gjykimit të drejtë. Dhe nuk ka logjikë që një gjyqtar që dhe kushtimisht të jetë me masë disiplinore, të mos dihet se është, edhe qytetarit të mos e dihet atë masë disiplinore që është shqiptu një gjyqtari. Për fund, unë e përshoqë që 14 vjetë jenë shërbim civil të Kosovës, ne shumë rallë takojmë shërbys civil që kanë kalu në për shumë qeveri, edhe në fund tash masi jemi një pozit ku ti shtin punë dhe mund është me hek për punë e njerës. Për a intereson, shërbys civil që skryjnë punë, a ki me guzu me hek, a ki me guzu me dhanë vretje, apo thjesht ki me konsideru agjensin si punësim social që me ndohet për zyrtarë të shtetit që mujnë, edhe mos me kry punë edhe kur së qitën për punë. Jetë uraj që ligji për zyrtarët publik të zbatuat në krejt institucionet, ligji njëjtë të zbatuat edhe në institucionin ku unë do të drejtoj. Ligji ka para pas shumë sakt të gjitha procedurat edhe të rekrutimit, po edhe të masave disiplinore, edhe të largimit nga puna, kështu që çdo kush që do të thej ato standarde dhe ato kriterë, ato dispozitat atyre regulorëve që janë në fuqi, normalisht që si pas dispozitat ligjore do të marrin edhe dënimin e merituar. Pyetje për një ngjarje kontraverze që ka ndodhë me që qeverisje, ku jemi shty a është privatësi, a është që është i private, a është interes publik, ka qenë kontrata për vaksinimin me Pfizerin që mediat kanë kërku me qenë publike, Ministria thotë, valojnë së në bëj publike, sepse Pfizeri zdën me ditë çmimin e një vaksine soja ka shqitë Kosovës, Pfizeri ka kërku mës me qenë publike, kënej mediat, normal që jemi të interesum me ditë sa po pagun Kosova për një vaksinë. Qëka është qështë e jote? Këthejmë prapëta jo, më parem gjdo dokument që ishën institucionet që e vendit është dokument që duhet kënë qështë e qytetarët e ashtë ma tepër, kur ajë dokument, ose për mes ati dokumenti shpenzohen parat e të të paguzve. Kjo është, në parem e thash, pa ulshuar në detaje, sepse nuk e njësi kontrat, nuk e kom analizu, nuk e kom lirësu, nuk e kom pas mundësin me boni gjatil, dhe tani në pozitën ku jam, kur të filloj punën, të marrë kompetencat për gjithësit, atëherë dhe do të trajtojmë taman. Edhe fundit ankesa ma e madhe shoqërisë civile dhe medjave është që institucionet publike nuk thejnë përgjigje kur gazetarët kërkojnë qasje në dokumenta zyrtare. Shumë shpesh kur nuk thejnë përgjigje, ju si agjencion këni me qenë
nivelit tjetër ku mujmë ju anku, so ka me prit një media për me marë menimin e juj në rast që ka ankes rrët një institucioni që s'donë mi dhe në qasje në dokumente? A, në proces administrativ, gjdo proces, dhe më thonë, e ka një afat kohër kur duhet më këtyu një përgjigje ose jo. Gjithsesi, nëse kjo nuk është e përcaktuar sot me ligjin për qasjen e informata publike, atëherë do të jetë e përcaktuar me rregullore, do të ketë një afat të saktë dhe brenda dia afati do të kthehen të gjitha përgjigjet. Ço po thuk Krenare nëse ski staf? Kjo deshta mu lidh me ata. Kjo nuk mund ta them tani se do e bëj nesër, nëse marr në tonë nëse dal në punë. Apo pas dy ditëve, sepse është çështje që nuk e njeh për mbrenda as stafin se so ka agjencia staf. Dhe kjo do të jetë ajo sfida e parë që unë në këtë një mujorin e parë duhet ta bëj këtë analizën dhe dal me propozimet konkrete me planin e buxhetuar konkret se si duhet të ecin të gjitha këto procesa. Domethënë dhe nuk mund gjithsesi do të jetë një afat. Nëse nuk është i caktuar do të caktohet një afat dhe gjithsesi mbrenda atij afati do të kthehet përgjigjja. Urime për punën e re, suksese Krenare. Faleminderit që edhe premtimin që do të na lejosh monitorimin. Shikues të nderuar, më në fund 4 vjet mas mungesës së një komisioneri për këtë agjencion e kemi një komisioner Krenare Sogojeva-Dërmakun. Vazhdoni ju me raportu në kallzo.com deri në emisionin e ardhshëm. Natën e mirë.